Bashkia e Vlorës së bashku me ndërmarrjet e saj ka nisur punën për pastrimin e kanaleve kryesor të qytetit të Vlorës në kuadër të masave për të përballuar me sukses dhe pa problematika stinën me rreshe shiu e cila është në prag. Me mjetet e rënda dhe me fuqin punëtore, ndërmarrja e shërbimeve publike, por edhe ndërmarrja e ujësjellës kanalizime rajoni Vlorë janë angazhuar në pastrimin e kanalit kryesor në lagjën 24 maj. Bëhet fjalë për këtë kanal që çon ujrat në hidrovorin kryesor të qytetit, por edhe për kanalin e Naunkës. Ky i fundit është një prej kanaleve kryesor të qytetit që ndikon pozitivisht në qarkullimin e ujrave, sidomos në ditë me rreshe shiu. Pikërisht për të qenë sa më gati, synohet që të kemi një rrjet kanalizimesh sa më efikas. E për këtë qëllim, ka nisur edhe puna në nisje të kësaj jave për pastrimin e këtij kanali kryesor, pamjet e të cilit po i ndiqni në ekran. Për aksionin e pastrimit të kanalit të hidrovorit, por edhe të kanalit të Naunkës, janë angazhuar ndërmarrjet e Bashkisë së Vlorës, ndërmarrja e shërbimeve publike dhe ndërmarrja ujësjellës kanalizime, të cilat me mjetet e tyre po bëjnë të mundur pastrimin e këtij kanali, që në fakt ka një gjatësi të konsiderueshme. Vlen të theksohet se për dy ndërmarrjet e Bashkisë së Vlorës, problem mbetet hedhja e mbeturinave në rrjetin e kanalizimeve nga persona të papërgjegjshëm, të cilët sillin probleme, madje në kohë me rreshje shiu rrezikojnë edhe përmbytjen e qytetit. Gjithsesi, duke qenë se jemi ende në kohë dhe rreshjet e shiut nuk kanë nisur, Bashkia e Vlorës po i kushton një rëndësi të veçantë rrjetit të kanalizimeve në këto ditë të para të muajit shtator.